sepse do të them të gjithë përpiqen ta përdorin për vete. Siç e ka përdorur Gazbardhi shkurjen atje me Escobar, tani ka ardhur me mbështet qeverinë. Po e nisim nga fundi, ku e la kthupi. Hillary Clinton ka ardhur vitin 2012. Ka marrë një fjalë në parlament, u trëmbetua si mbështetje e madhe për qeverinë e Sali Berishës. Pas këtij viti Sali Berisha iki në mënyrë të turpshme me 1 milion vota kundra. Kemi vizitën e parë të James Bakerit me 22 qershor të vitit 1999. Kemi një përmbysje spektakolare të sistemit dhe arrit në demokracisë. Kemi pastaj me Lyndon Albrightin në shkurt të vitit 2000. Kemi pastaj të mbar mirë. Kemi pastaj John Kerryn në vitin 2016. Mirë, por kemi edhe një vizitë shumë të rëndësishme të shefit të shërbimit sekret të Shtetit të Bashkuar të Amerikës, se Klosi është i shkretari shikut, dhe Fatos Lanoja kishtë mrapa fotografinë e shefit shërbimin dhe tha me Pascal Lan në pushtet në vitin 2005. Dhe në vitin 2005 e dërzoj pushtetin. Nëse Blinken vjen në Tiran, ka dy arsye madhore. E para, situata pan-balkanike, pan-shqiptare, dhe Shqipëria është vend aliat i NATO-s, pra është pjesë e NATO-s, dhe Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi, janë antarë, të NATO-s. Dhe vjen dhe për një gjë tjetër, për anti-amerikanizmin i cili përpiqet të institucionalizohet konkretisht në Kosovë dhe në Shqipëri. Tashmë kjo është kampanë alarmi. Dhe këtu përplaset dy botë, dy qendër autokracia që tha zoti Klosi, e mbështetur nga Rusia dhe demokracia e mbështetur nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Shqiptarët në vend që të jenë mirënjohës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse janë në zenitin e tyre. Mos harroni në një kohë shumë të shkurtër kemi 4 kryeministër shqiptar në Ballkanin Perëndimor apo në gatishullin ilirik. Po. Kemi kryeministrin e parë shqiptar, Talat Xhaferi, të kurorzuar tani. Po. Kemi ish kryeministrin që për fajti, për shkak se firmosi me kishën serbe, Abazovicin, tani kemi zemën të kryeministrin, Nik Gjeloshin. Kemi dhe dy kryeministrat, Shqipërisë dhe të Kosovës. Pra, Shtetet Bashkuara të Amerikës po mbështetin në mënyrë pa asnjë rezervë shqiptarët për të realizuar ëndrrën që kombet tjera kanë kryer më kohë. Dhe tani këtu po përpiqen ta institucionalizojnë anti-amerikanizmin. Pra ai po vjen për sigurinë rajonale dhe po vjen për këtë shqetësim që është shqetësim real. Mirë. Besoj nëse do ketë vizitë, besoj nëse javën tjetër do ketë mundësi që ta analizojmë. Por unë po them edhe një herë, nuk është konfirmuar nga ambasadat e Shtetit Bashkuar. Jo.